Spartak Braho sulmon ashpërmetën dhe ngredyshimet e forta në komisionin hetimor. Në mbledhjen e ditës së sotme në seancën e radhës që po mban komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit të vendit Ilir Meta, ka qenë antar i komisionit Spartak Braho, që ka hedhur dyshime të forta për gjendjen psikologjike të presidentit të vendit pas deklaratave të këtij të fundit para zgjedhjeve të 25 prillit. Pyetja e Spartak Brahos ishte e drejtë për drejtë për specialistët mjekësor, të cilëve i kërkoi që të shpjegonin gjendjen psikologjike të Metës. Pyetjes u përgjigjet Mont Stoiku, i cili sqaroi se ka raste kur një person shfaq luhatje të theksuar, humori, që në gjendje stresi varion në shpërthime dhe çon në vendimarrje të gabuara personat në pushtet. Gjithsesi, komisioni hetimor kërkoi që të fokusoheshin vetëm te kërkesat e bëra nga nismarësit për shkarkimin e Metës dhe nuk e pranuan kërkesën e Brahos. Braho e mori fjalën sërish duke sulmuar Metën, teksa tha që ata ka nevojë të dinë nëse këto janë vendime të një njeriu të çmendur apo nëse bëhet fjalë për gjendjen emocionale, siç e shpjegoi Edmond Stoiku.